Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Është paracaktuar që do dalë Valbona, Xhibani plas bombën. Xhibani ka ndarë në rrjetet sociale një mesazh që ka ngritur dyshime mbi fatin e një prej konkurrenteve më të përfolura. Në një postim në Instagram, ai ka lënë të kuptohet se Valbona do të largohet nga shtëpia të martën. Del Valbona, shkruan Xhibani në postimin e tij duke shoqëruar mesazhin me një tekst të gjatë ku flet për lojën dhe strategjitë brenda formatit. Reperi ka kritikuar ata që sipas tij shesin dashurinë dhe ndjenjat për përfitime personale duke i krahasuar me aktorë me lot krokodili. Të martën mbetet për t'u parë nëse parashikimi i Xhibanit do të bëhet realitet apo nëse Valbona do të arrijë të sigurojë qëndrimin për çmimin e madh.